jemi përsëri së bashku dhe diskutojmë për të gjithë situatën sa i takon një tensioni që ekziston në Ballkan duke marrë shkas nga deklarata qoftë të Zelenskit, por po ashtu deklarata serioze edhe nga NATO. Stoltenberg ka vizituar Prishtinën ditën e djeshme, teksa vijon takimet e tij edhe në vende të tjera të Ballkanit sot, në Maqedoninë e Veriut, në Mosgaboj apo pas në Bosnjë-Hercegovinë. Do të diskutojmë për mesazhet që ai i ka dhënë Kurtit dhe Vjosa Osmanit, por mbi të gjitha realisht sa i rrezikuar është Ballkani nga Rusia duke përfituar nga influenca që kanë në Serbi. Me mua në studio është zotja Venir Peka, faleminderit zoti Fitim Zekte, shkënaqësi Edvin Kulluri, faleminderit për kohën. Zekti, sa serioze janë kërcënimet dhe sa rrezikohet vërtet Ballkani? Për të qenë serioze janë serioze, po rreziku mendoj është relativ, nuk besoj që ka një rrezik eminent të prekshëm, të rrokshëm, të menjëhershëm të agravimit të situatës në Ballkan apo të përzierjes Rusisë në çështën e Ballkanit në mënyrë të drejtpërdrejt, pra me nxitjen e një luftë, të themi, një se kjo çështë, sepse Rusia në Ballkan është e pranishme. Pra, sëmon, Ballkani është duke jetuar rrezikun. Pra rreziku i presupozuar ndodh për ditë. Pra Rusia ka dorën e vet zgjatur në Ballkan në mënyra të caktuara, por një rrezik iminent të një konflagracioni në Ballkan me shtysat e Rusisë nuk e shoh të drejtpërdrejt. Por thash, është e mundshme, duke qenë se edhe lufta në Ukrainë ka hyrë një luftë, po themi, atricioni, ku dyja palët janë në front dhe vazhdojnë prej dy vitesh luftën me njëra tjetrën, ku asnjëra prej palëve nuk duket se arrin të dominojë mbi tjetrën. Ai konflikt do ngrihet, është duke ngrirë dhe duke qenë një konflikt i ngrirë, do përpiqet përhapet në vende të tjera në mënyrë që secila prej palëve fitojë një lloj relevance. Pra, këto entitete në Ballkan si Serbia, Kosova e Veriut, Serbët e Bosnjës, pa Republika Srpska në Bosnjë, sigurisht do jenë entitete, territore, zona me njerëz ku Serbia dhe Rusia së bashku do përpiqen ta ndezin, do duan ta ndezin, do donin ta ndiznin. Unë e shoh shumë vështirë që ta ndezin, sepse prania amerikane, prania NATO-s, prania Stoltenbergut dje dërgimi trupor të reja shtes, gjitha këto gjëra janë për ta paraprirë një gjë të tillë të mundshme. Pra, rreziku është duke u jetuar, por nuk e shoh të mundshëm. Por ne jemi këtu, pra, ju mendoni që Stoltenberg paraqitet për të thënë ne jemi këtu dhe nuk ka shanse të ndodh, apo që e di si është çështja Sidorel në këto raste, thot një teoricien i këtyre punëve i luftrave, çështja lodhë si puna një sherri. Nis me një gërvishtje me për një 2 3 5 7 dikush po thikë gjithë të fund fare. Janë luftë dyfise, pra kur Gai Gavrilo Princip vrau atë arkidukun në luftën parbotërore, nuk e dinë që punoi në luftën parbotërore. Po, pra ajo shkoi pra edhe këtu, mund të ndodhi një gjë në rajonin në Rusi, Ukrainë, mund të ndodhi një gjë, të them, një rrëshqitje lëndësh radioaktive nga Zaporizhia, mund të bëjë një acarim. Ja ai acarim mund të prodhë gjë tjetër, mund të përdorë një armë taktike, një armë taktike bërthamore, përdorim një armë taktike bërthamore aty mund të shkojë në një gjë që askush e di. Pra, gjithmonë masa parandaluese janë të forta për shkak të rrezikut ja, që mund të jetë. Ja, se ndalem se un jam dakord me ju deri në këtë pikë të logjikës dhe analizës që ju i bëni. Por, kur një kryeministër i një shteti merr përsipër të dalë dhe të thotë në konferencë, siç ishte rasti Albin Kurtit që tha, nga Rashka e Serbisë kemi informacion, dhe s'besoj që e thot nga mendja e tij, ka informacion nga inteligjenca amerikane, që mund të ketë një sulm tjetër të dytë nga ana e Radojčić, atëre këtu është për të shqetësuar se fill pas kësaj deklarate, pastaj Stoltenberg paralajmëron, okay, vizita në Ballkan. Pra Peka, a mund të ketë një kërcënim real nga Serbia dhe njërë tjetër, njësoj si në Banjsk? Po, edhe do të ketë. Ne jemi mesin e një krize. Ideja i një skenari si ai 24 shtatorit ka qenë një ide që është përmendur në qarqe prej dy vitesh. NATO e ka qenë në djeni, ka qenë ndërhyrë atyre, po themi, influenca nën tavolinë që ka bërë të mundur, po themi, shtyrën e atij incidenti. Do të kemi parasysh kontekstin në cilin ndodh dhe konteksti do të lexohet në Beograd. Ajo çfarë Albin Kurti, po themi, ka ndryshim nga liderët e tjerë politik në Kosovë, por edhe më gjerë është se ka kuptuar herët që pavarësisht, po themi, bisedave për biseda po për marrëveshje, Beogradi kur nuk ka qenë as nuk është as nuk do jetë interesuar për një marrëveshje përfundimtare me Kosovën, çfarë do të lloj, çfarë do që të jetë me apo pa njëje. Edhe në 2018 në 2019, kur ka dalë ideja, po themi, e një zgjidhje permanente midis shqiptarëve dhe serbëve duke bërë ndryshim nëpërmjet ndryshimeve të kufirit, Beogradi s'ka qenë kurrë i gatshëm.
për një marrëveshje të tillë. Ideja për ose perceptimi për marrëveshje nga në Beogradit është perceptim fals, sepse nuk ka interes Beogradit për marrëveshje. Interesi Beogradit në Kosovë është që ta ruaj si konflikt të ngrirë, të paralizoj institucionet e Kosovës dhe ta shndroj Kosovën në një shtet jo funksional. Ka qenë ideja tyre edhe për para planit të Atisarit, edhe për para se Kosova të shpalte pavarësinë, por edhe më pas. Çështja e bisedimeve dhe marrëveshjeve me Kosovën nuk ka qenë për të shkruar një rezultat të caktuar në raport me disë dy vendeve, por ka qenë për ta zvarrit shtetformimin e Kosovës, sepse gjëja e parë që kanë arritur ka qenë blokimi i njofjeve të Kosovës. Edhe po të shikosh, të kthesh në retrospektiv, që nga 2018-a, kur kanë filluar në fund 2018-s, fillim të 2019-s, kur është hedhë ide e ndryshimit kufive, përveç njohjes nga Izraeli që u bën për shkak të marrëveshjes në shtëpinë e Bardh, të tjerat në vim, nuk e pas asnjë njohje më tjetër nga vendet nga kushdo. Ka pas fjalë për ç'njohje nga disa vende, por si thoshti Serbia e ka arrit objektivin e parë. Të frenoj njohjet dhe të nis pikpyetjet për ç'njohje në disa. Të frenoj njohjet edhe synimi i saj tash edhe një herë. Përdorimi sot në Mitrovicë, në Mitrovicë janë diku nga 80.000 serb që kanë qenë, janë 24.000 serb. Ata 24.000 serb janë të gjithë moshë thyrë sepse rinia dhe brezi i ri nuk është, janë larguar dhe nuk. Edhe kjo është arsye sepse ka dështuar edhe përpjekja për të nxitur konflikt ndër etnik. Ai rrezik që ekziston në Kosovë për të lidh edhe me kërcënimin rus, po themi, është që raportet në Kosovë dhe raportet edhe në Malzi dhe në Bosnjë të shërbejnë për të nxitur konflikte ndëretnike brenda për brenda. Nuk bëhet fjalë, po themi, për ndërhyrje ushtarake as ruse as të dikujt tjetër. Ajo që shohim ne është që ka një tendencë të Serbisë për të nxitur konflikte ndëretnike ndër këto shtete, e cila pastaj pasohet edhe me armatimin e Serbisë. Marr një rast fare të thjeshtë. Serbia si shtet është antare partneritetit për paqe me NATO. Është rrëthuar, është ishull midis vendeve të NATO, sepse është edhe në jug, edhe në veri, edhe në linjë, edhe në perëndim është rrëthuar nga vendet e NATO-s, dhe për këtë shkak Rusia vetë fizikisht ushtarakisht nuk mund të ndihmojë Serbinë në rast konflikti, sepse nuk mundet të arrijë Serbinë. Pra që kosë është rrëthuar nga NATO-ja. Ajo është farë mund të ndodhë është që një konflikt etnik brenda për brenda. Ndash Mitrovicë Veriut, po edhe në për lokalitetet tjera që kanë... Që në vijim mund të marrë masa më të mëdha pastaj dhe të cilë përfshirje nga jashtë. Ideja është futja e ushtrisë serbe për të marrë... E tentuan. Për të marrë ato shfarë. Dhe prap do tentojnë, sepse, po themë, në verën e vitit këtij viti në gusht në Moskavë. Ja, një moment, të lutem, vetëm një moment, ti marr një koment edhe kullurit dhe pastaj e bëjmë analizën se çfarë ndodhi në verën e gushtit. Besoj do dilni tek Banjska pastaj edhe tek. Jo, do dilja ke armatimi i Serbisë. Jo, jo. Ka gjë. Në se do ta lidh konfliktin ndëretnik në Kosovë ose edhe në Bosnjë që nxitet nga Serbia. Dhe armatimi i tepër që Serbia po blen, po themi. Ka disa vite, ka vite të fundit. Ka shumë vite, por ajo që është duke blerë armatime? Po, po, sigurisht. Për çfarë gjithë ky përforcim, po thoni? Po themi. Po, a është drejta e vetë një shtet të përforcohet? Në ver ka bërë një kontratë me Iran. Është drejta e vetë, patjetër. Në ver ka bërë një e drejta e vetë është drejta e vetë mbrojtjes. Por nëse shkon në Iran dhe blen 20.000 dronë të vegjël vetvrasës, 20.000, nuk janë as 20 as 200 as 2000. Janë konfirmuar? Po, 400 milion dollar janë këto, janë ca dronë të vegjel ato, kushtojnë pak, kushtojnë shumë pak ato. Janë dronë vetvrasës. I thonë 20.000 dronë vetvrasës me një vlerë 400 milion dollar. Dronët vetvrasës nuk janë për vetë mbrojtje. Janë për të sulmuar. Janë për sulmuar, dhe Serbia ka që mund të ketë. Ka konflikte etnike me shqiptarët, ka konflikte etnike me bosnjakët, ka konflikte etnike edhe më të mëdha ka me kroatët, pavarësisht se ne e pam, po themi, jo me larg se dje. Këto janë siguruar në gusht, po më thoni?
në këtë verë. Po, ka qenë, është fakt i njohur, ka qenë zëvendës ministri, delegacioni është drejtuar nga zëvendës ministri jashtë, Mr. Biska, vajt në Tiranë dhe ka bërë një marrëveshje për... Tani, të lutem, më qëndro pak tu, armatimi i Serbisë, përveç kësaj që thot zoti Peka, po edhe atyre që u gjetën në Banjsk që ishin shumë dhe u diskutuan, u përfolën për çmimin, vlerën, se si mund të kishte një grup terroristi pa mbështetur nga shteti etj. Me radhë. Me Kurtin që e pranon që mund të ketë një sulm dhe me Zelenskin që thot mund të ketë sulme në Ballkan që të largohet vëmendja nga kjo që po ndodh në Ukrainë etj. Me radhë. Rrezikon apo jo Kosova? Jo, ju harruat personin më të rëndësishëm që ka folur për këtë çështje që është Emmanuel Macron për një javë. Ajo e certifikojnë një kuptim që ka një shqetësim real, dhe ajo që i vë volën përfundimisht është vizita e Stoltenbergut. Besoj, jo për të sqaruar pozicionet e palëve, ato dihen, por për të ritheksuar dhe një herë që në këtë situatë të trazuar, në lindjet mesme, me Tajvanin që është në çdo moment një konflikt potencial, Ukrainën, besoj që se u bëhet në një kujtesë serbe që duhet rrinë urtë, për të banalizojmë tani çështjen, nuk bën keq. Do të kemi pashur gjë si Dorela. Kemi qenë bashkë para një muaji dhe kam thënë në këtë studio që vizita e Vučićit në samitin e Pekinit ka qenë gabim shumë i madh. Ditën që ne kishim samitin në Tiranë. Po. Po. Sepse në këtë situatë gjeopolitike të re, në këtë kontekst botëror, ku kemi tre palë, bllokun perëndimor demokratik, Bosnjë të keqe, si quajmë ne, po themi Iran, Kore e Veriut, me sponsor kryesor dhe drejtues Kinën me Rusinë dhe me South Global, vendet e po themi të jugut global, që përruajnë i farë asnjësie, të fu shumë vënde, Indi, Afrike, jugut, Brazil, e tjerë, situata është pak inkadeshente. Ka një kërkes të qartë nga këto 4 vënde, që janë autokratike, që janë jo demokratike, dhe që nuk duan të, duan pengojnë për hapin e demokracive në botë, që spontane, që vëdet nëzitu, për temi nga përëndimi, se mënyra më e mire qeverisjes, këto 4 vënde janë shprehur qartë në vullnetin e Kinës dhe Rusisë me marrëveshjen e 4 shkurtit të vitit 2022, 10 ditë para se të fillojë konflikti në Ukrainë për një rend të ri botëror. Pra këtu është diskutimi dhe Serbia këtu është arrestuar në mënyrë të gabuar. Ku është arrestuar Serbia? Serbia nuk e pranon në asnjë anë se ku është arrestuar. Serbia është një vend i përçar. Një pjesë e popullsisë do perëndimin dhe vlerat e demokracisë. Një pjesë tjetër nuk shkëputet dot nga këdo qeveria, këdo shteti, këdo ata që marrin vendime. Domethënë, nuk shkëputen dot as nga miti vet nacionalist, nuk shkëputen dot as nga shovinizmi që e kanë fatkesisht edhe frymë popullore në segmente shoqërisë, nuk shkëputen dot as nga lidhja politik fe, që ne e dimë që ortodoksia luan një rol negativ në politikën serbe, sepse ata kanë një qasje panslaviste, jo thjesht identitare të Serbisë, dhe me këtë kartë luhet edhe në Rusi, me këtë kartë luhet edhe në Serbi, me këtë kartë ata bëjnë dhe dallimin identitar me shqiptarët dhe me bosnjakët, edhe me kroatët që janë kryesisht katolik. Pra, këtu është shumë element tradicional që janë në fakt të gabuar, të cilët e bëjnë Serbinë të jetë një vend i dyzuar dhe i ndarë. Se po këta kanë qenë që festonin mbas Iran Miloševiçi, prapë tani segmentet politikës serbe dhe që janë dhe në pushtet, dhe bilis nuk jam i sigurt se janë pushtet, se unë edhe sot në kësaj ditë, nuk di të them Vučić çfarë përfaqëson. Përfaqëson të krah radikal, është i trembur, apo është i shantazhuar, se më rezulton që Vučić në një kuptim ka ruajtur kanale, ndryshe anglisht, ndryshe serbisht, ka ruajtur kanale komunikime për perëndimin. Ka ruajtur, por mos harrojmë. Ka ruajtur sepse perëndimi i duhet. Mos harrojmë gjë, mos harrojmë gjë. Ka të drejtë Kurti kur thot deri diku her pas here që tregojmë pak më të dashur me Vučić edhe e përkëdhelin pak më tepër se. Sepse është njëri me cilin sot komunikohet ende perëndimi. Por, ajo që luhet në tavolinë është që Rusia ka një influencë dhe kontroll të fortë në segmente të forta brenda institucionit sigurisë, sepse pa bashkëpunimin e nivelit ushtarak të hapur apo të mbyllur në dieni apo pa dieni të Vučićit, ngjarja e Banjskës nuk ndodh tek kurrë. Kjo është e sigurt. Pra, pse ka shpallur Volinin? Non grata. Pse ka shpallur Dodikun? Pse Gruevsin? Se janë njerëz që kanë dalë hapur, po themi, për të përfaqësuar interesa ruse në Ballkan kundër kujt? Kundër perëndimit dhe modelit perëndimor që ka përqafuar Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Bosnia, Kroacia. Dhe treta, mos harrojmë ndonjë gjë, rusët, ne me rusët jemi në moment në luftë në çdo moment, jo në luftë konvencionale me armë, në luftë hibride. Në Shqipëri, ju e dini shumë mirë, dhe kam thënë edhe herë tjera, ka një studim të Konrad Adenauerit bashkë me zyrën e marrëdhënieve publike të NATO-s në vitin 2018-19, që janë të listuara një sër medias që bëjnë propagandë antiperëndimore dhe që financohen në Shqipëri, sot që flasim, në Kosovë, në Maqedoni, në Bullgari, kudo që ata mendojnë, në Gjermani,
në Poloni, në Baltik. Ideja është, a ka një vënd... Që këtu fillon e problemi. A ka vënd për alarm konkret, që Stoltenberg të ndjetë nevojshme të paraqitet në Prishtinë fill pas këtyre deklaratave? Nga pripamja fuqis ushtarake, se them mbase di diçka më shumë, se kolegët, se ka bërë puna që të jem, me këtë, po themi, të lloj kompetence, absolutisht Serbia nuk ka asnjë shans të nisë një konflikt që të ketë minimumin e suksesit e rrethuar nga Rumania, Shqipëria, Kroacia dhe mbi të gjitha prezenca e fortë e Shtetet Bashkuara dhe vendeve anëtare të NATO-s që janë të anëtarë të Bashkimit Evropian njëkohësisht. Do dini sot që kapacitetet sot në rajonin e Ballkanit, nga Rumania deri në Greqi e Rumani janë shumë të larta që nga nisja e konfliktit në Po flas për prompt reaction, pra për reagim të menjëhershëm. Në rast se ka një incident. Kuptova, po të kuptova. Patjetër që niveli i gatishmërisë që mbas 2014-s i NATO-s është shumë i rritur, këtë vërteton dhe prania e përhershme e trupeve të gatshme amerikane në Poloni që është firmosur nga presidenti Trump. Se duhet të një rast paralel. Zeksim pastaj Peka për të njëjtën pyetje të dy. Në momentin që ne jemi duke diskutuar këtë që po diskutojmë, Stoltenberg me çfarë sensi vazhdon të këmbgulë aq fuqishëm? Duhet dialogu, kujdes dialogun, keni dialog. Ndërkohë që Kurti vet pranon dhe thot, kemi informacion nga inteligjenca ndërkombëtare se mundet të ketë një sulm tjetër nga Rashka e Serbisë. Si mund të vazhdojë dialogu me një sulmet vazhdueshme? Dialogu me Serbinë do të jetë, po themi, gjithjetën derisa të arrihet. Melodia e pandalshme e kërkesave të perëndimore për shqiptarët dhe për serbët. Kjo nuk ka diskutim fare, sepse në fund fare, në analizë fundit, duhet që Kosova të njëhet nga Serbia. Nuk do ndalet kur kjo gjë pa u njohur Kosova nga Serbia. Na vrisit gjithve, ta nuk e njohim sa. Dakord, ai e tha atë gjë dhe ai e tha edhe për të dëshmuar se kujt i përket, por edhe për të bërë politikë në moment të vështirë dhe dëshpëruar për veten e vetë për qeverinë e tij, sepse sapo zbulua ajo gjë e Bajskës, atje është, atë ditë është, po, e drejtë. Pra ditë që dështoi ajo, Konferenca e parë për shtypje Vučić. Ai turp. Sigurisht që bota perëndimore e ka bombarduar Serbinë, i ka treguar asaj fuqinë e saj. Pastaj pasi e ka bombarduar dhe pasi Kosova është bërë pavarur, ka nisi proces dialogu negociash gjëre gjatë, një gjykat ndërkombëtare është shprehur që parësia është legjitime dhe siç e tha edhe Aveniri dhe edhe zoti Kulluri, në mënyrë përpjekjet pas vitit 2010 janë gigante të Serbisë për të penguar njohjet. Dhe Serbia ka vazhduar të këmbgulin atë qasjen e vetë që ne nuk e njohim dhe madje të kryen këto akte të tmerrshme të si ky i bankës. Por dialogu do jetë i pashmangshëm. Unë mendoj që në një moment të caktuar Kosova do njihet nga Serbia, nuk ka ku të shkojë. Është e pamundur, kjo gjë mund të zgjas. Kjo gjë do varet shumë edhe nga jo do varet, varet plotësisht nga Kina, nga Rusia, shikoj. Varet në çështën e njëjtë. Jemi çfarë qasje keni ju personalisht për të gjithë mënyrën se si e ka menaxhuar ndërkombëtarët dhe këtu referohem konkretisht më shumë Brukselit, Serbin pas asaj që ndodhi në Banjs. Shikoj, pak a shumë u tha. Keni rezervat tuaja apo jeni deri diku? Kam rezervat e mia. Shikoj, është e vështirë të shpreh dikush si unë apo dikush në Shqipëri kemi rezervat, ne jemi po unë mendoj se ndërkombëtarët tash kanë bërë këtë gjë me Serbin. E din që ajo ka ato konvulsionet e veta të pafundme të brendshme, siç e tha zoti Kulluri, pra domethënë, edhe Aveniri e than shumë mirë që Serbia vlon nga brenda. Ka një popullat e cila ka në kokë ende disa mitologjira. Ndërkohë vlon edhe sepse ka një lidhje shumë të fortë me Rusinë. Pra Serbia është i vetmi vend në botën slave që ka një marrëdhënie tillë me Serbinë, nuk e kanë as rumunët, as çekët, as poblanët, as polakët. Me Rusinë, po. Bielorusët po quaj pjesë të këto dy vetëm. Pra edhe duke qenë kështu, bota perëndimore nuk do që kjo të kthehet në Bielorusi, le të them po mend Bielorusia, pra do që kjo të shkëputet nga pra të shkëputet hy në BE, ajsa mund të bëhet kjo gjë, do bëhet, nuk ka rrugë tjetër. Qose do triumfoj bota perëndimore, që mendoj do triumfoj. Pra, jemi në një lloj kapërcylli, shkoj gjithse thonë që ka një lloj kapërcylli të konjunkturës gjeopolitike. Pra ka një lloj riformulimi, riformatimi, një lloj riqasje, nëse mund të themi kështu, të asaj që dihet infrastruktura e re gjeopolitike e botës pas këtyre konvulsioneve të tanishme me Ukrainën, apo me Tajvanin, apo me lidhjen e mesme, apo me shumë gjëra. Kështu që unë mendoj se mëna kësaj qasje Bashkimi Evropian dhe edhe SBA-ja e kanë trajtuar Serbinë dhe nuk është më e mirë apo keq, se nuk e them dot mirë apo keq, por në gjykimin tim kjo është e duhur. Pra, Serbisë i duhet lënë hapur, i duhet lënë hapur kjo lloj dere. Do të kemi parasysh që atje zhvrani kryeministri Zoran Gjindjic në vitin 2003. Pse u vrasë? Sepse ishte ndoshta i moderuar. Më i avancuar se sa duhet në atë moment.
Pra, të kemi parasysh që presionat janë të tmerrshme aty. Nëse e bëri një herë sulmin e Bajskës, çfarë ju bën ju të besoni se do ta përsërisë? Se dëgjova zotin Peka më herët që tha po, po, tha, është real sulmi dhe mund të ndodhë dhe do të ndodhë. Shiko, Serbia ka, mendoj unë, ai sa e njohun, ka shumë korrente brenda. Ka edhe korrente të vogla liberale, ka edhe korrente dhe? Të ashpra, agresive, si puna e Vulinit apo të tjerë. Pra nëntoka e Serbisë ka shumë njerëz, edhe është paqartë kuptuar ku rivuçish këto gjëra. A është njëri që i mban në ekuilibër, është njëri që ka një krah, po është njëri që frymzon një krah. S'ka fuqi të bëjë gjëra të dhura. Mund të jetë kjo. Po mund të jetë kjo, pra domethënë. Mund të jetë kontrolluar. Edhe mundohet më një lloj ekuilibri. Pra në këto kushte, sikurse një korrent radikal që mund të jetë aty mund bëjë një bankë të dytë. Por siç bën para. Edhe mund ta bëj. Siç bën para. Po si ju besoni që bëhen pa pasur fuqin miratimin shiko, e Vučić? Shiko, nëse nuk ne mund të pak, nuk kam informacione shërbimeve sekrete, por mendoj që korrente radikale brenda shërbimeve sekrete, brenda ushtrisë, brenda policisë së Serbisë mund të kenë influenca të caktuar, që në moment të caktuar mund të prodhojnë një banjë të dytë, siç prodhon banjën e parë. Por mund të jetë kjo tjetër që ne nuk kjo vet Vučić bën sikur janë korrente që nuk i kontrollon dhe mund t'i kontrollojë dhe kjo mund të jetë. Po gjitha janë opsione. Më mund të sepse se më është shumë armatime. Shiko, për këtë juve do duhet të ftoni drejtorin e shërbimit informativ, po edhe ta ftoni ai nuk është. Pastaj sa thot, kur e di. Po fakti është që rreziqi ka nga ai vend, gloj rreziqi. Kjo ka, shikon, pamje të parë ka një cinizëm të dukshëm nga ana e perëndimit në çastin me Serbinë. Po të futesh qik më thellë, duke që është justifikuar ky cinizëm për disa faktorë. E para, Vučić është ai që është, por ata që janë përballë Vučić në Serbi ose ata që mund ta zëvendësojnë të nesër, janë edhe më të këqij se sa Vučić. Ndryshe nga Shqipëria, nga Kosova, nga vendet e tjera që opozitat edhe pushteti përplasen me njëra tjetër se kush është më pro-perëndimor dhe kush është më pro-amerikan, Serbia është ndryshe. Dhe Vučić loz me këtë. Loz me këtë pjesë. Dhe Vučić e din që perëndimi mundohet ta ndihmoj për shkak se se e vuan kërcënimin që mund ta afrohet me Rusin. Kush mund ta zëvendësoj e para. Ah, okay. E dyta, dinamikat e brendshme, sidomos në fushën e sigurisë aty në Serbi, edhe më shumë se sa në vendet e tjera të rajonit, ka një pleksi midis institucioneve të sigurisë dhe krimit të organizuar edhe që është e vështirë të bësh ndarjen midis tyre. Kërcënimi është real, si që përmendë rasti i shkryministit Gjengjic, kërcënimi është real edhe për godot tjetër që mundohet, po themi do mundohi, ta qonë të Serbin drejt për rendimit, apo të bëndë një zgjidhje permanente si në Kosovë edhe në Bosnje. Pjesa tjetër pastaj du të shikot edhe në këtë këndvështrim që më rasti i vizitës ti në Pekin, ndërkohë që në Europë bëj, në Tiranë bëj samiti Ballkanit 6-tës me Bashkimin Evropian. Serbia ndryshe nga vendet e tjera të Ballkanit e bëri për të dhënë një mesazh. Ka e them, ka një fleksibilitet diplomatik për shkak të historikut. Dhe historiku shkon ke Jugosllavia. Jugosllavia ka qenë drejtuese vendeve të paangazhuara. Gjatë periudhës së luftës së parë të ftohtë, tani janë gjasa që jemi në luftën e dytë. Po thoni se kemi hyrë. Gjatë periudhës së luftës ftohtë kemi pas dy bloqe. Bloku perëndimor i demokracive dhe bloku komunist. Dhe një pjesë e madhe vendeve, kryesisht ato çfarë kulluri ju referuat si jugo global, vendet të pazhvilluara, kanë qenë të angazhuara në një blok të tretë, që synimi i tyre ishte për të ndejtë jashtë këtyre dy bloqeve. Edhe për të përfituar. Edhe që ishte vendi, që ishte bloku i vendeve të paangazhuar dhe drejtohej nga Jugosllavia edhe India. Kjo është edhe arsye që Serbia sot vazhdon të ketë ndikim në vendet e pazhvilluara, të cilat kanë qenë pjesë e këtij bloku, për sa i përket njohjeve apo të mos njohjeve të tradicionale. Pesha diplomatike, marrë më rasin e Palestinës për shembull apo me Iranin edhe me të gjitha këto. Kështu që të gjitha këto faktorë që kanë bërë perëndimin të konkludojë që në mënyrë që të ulim palët e të bëjmë një marrëveshje, më e mira është të bëjmë presion Kosovës për dy arsye. Për dy arsye. E para, Kosova është më e dobët në raport me Serbinë, dhe e dyta, Kosova nuk ka ku shkon. Kosova është detyruar të rrinë në perëndimi sepse është perëndimi është garanti. Tani deri këtu jam perfekt shumë e qartë. Kosova e pranoi, kur ti thotë unë i pranoi. Tani çfarë ndodh? U bë takimi midis Albin Kurtit dhe kryeminist tre Meloni, Macron dhe Scholz, po. Aty Albin Kurti ka bërë një lojë shau fantastik. Dhe lojë shau ishte kjo. Në një takim që ka zgjat vetëm 4 minuta me këta udhëheqës,
Albin Kurti ka vajti, ka thënë, kush është drafti i asociacionit që keni hartuar? Është ky. E ka marrë, e ka thënë, ok, unë jam dakord, e firmo. Tani, unë asociacionin e zbatoj kur Serbia të ulet dhe të firmos marveshit që kemi rënë dakord që nuk i ka firmosur. Dhe që ka bërë? U e la topin derë Serbis. Dhe vuqish në kundër reagim, sepse nuk do të afirmos atë, shpalli zgjedhje të parakoshme për ta pamundësuar politikisht që të bëjë një marrëveshje të tillë. Dhe nuk mbaron këtu. Vitin tjetër kemi zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe Europa do futet në një kaos politik të brendshëm që nuk do e ketë vëmendjen tek as Serbia të Kosovës. Kështu që fitoi kohë. Kështu që për të fituar kohë. Dhe çfarë ndodh? Në këtë rast, duke qenë se po themi marrëveshjet politike kanë stanjuar, ka një stagnacion, del problematik urgjenca në fushën e sigurisë, kërcënimet këtej edhe andej, të cilat detyrojnë pastaj sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, që të bëjë një tur ballkanik, është kryesisht diplomaci publike kjo se mesazhet që NATO do të dërgojë ka dhënë për zyrë, ka mekanizma të tjera për të përquar mesazhet, por kjo është pjesa e diplomacisë publike që bën thirrje palëve, shkon Kosovë, shkon Serbi, bën thirrje palëve që të ulen e të bëjnë marrëveshje, shkon edhe në rajon për të përquar një farë sigurie edhe në publik, sigurie politike që NATO është këtu, ju jeni vendi anëtarë të NATO-s, aty ku nuk janë në NATO, është NATO aty që është Kosova, është edhe Bosnia. Serbia është në një fushatë elektorale dhe kuptohet që në fushatë elektorale po themi diskursi politik bëhet më nacionalist, sepse është luftë për vot. Mundet që deklarata e presidentit serb, i cili tha që tani nuk ka gjasa, por në pranverë mund të ketë incidente, mundet të jetë në frymën e fushatës. Por ajo çfarë ne kemi të qartë është që kemi një konflikt aktual në Kosovë edhe në Bosnjë dhe kemi një gjendje globale që është më e pastabilizuar që nga rënja e Perdes Hekurt. Dhe në këto rrethana është vështirë. Pse ka disa vatra luftimesh në vende të ndryshme. Dy janë Ukraina dhe Gaza. Në psikologji përmendet parimi i efektit flutur. Efekti flutur thotë që flutra mund të tund krahët në Indi dhe efektet që shkakton mund të shkojnë tsunami diku tjetër. Dhe në një situatë inkadeshente globale që jemi, gjithçka mund të ndodhë. Dhe nuk mund të jemi të qetë, po themi që s'është kollaj për të gjykuar nga këndvështrimi jonë se kush janë intereset e Serbisë ose kush janë intereset e Vučić. Okay? Dhe nga këndvështrimi jonë ne konkludojmë që ai nuk ka interes që të ketë një konflikt ushtarak. Por për llogaritet e tij që mund të bëhen Beograd mund të jenë të ndryshme nga këndvështrimi jonë. Dhe në këtë aspekt ose që bën në Moskë për llogaritë. Ose që bën në Moskë. Beogradi ka se ti duhet të them pra, ka një plan fiks konkret nga Putin Rusia për ta realizuar tani në këtë moment këtë ndërhyrje duke pasur parasysh që okay, un kam një vatër të hapur zjarri me Ukrainën. Jo, në luftë të ftohtë, si që jemi paka shumë, po hymë paka shumë, s'kemi rezultatisht, po afër jemi, me sa dalohet. Vëndet e përta, jo vetëm që ndërhymë vetë për të pushtuar një vënd tjetër, për të pushtuar influencën të tyre, por përdorin dhe vëndet proxy, pra konflikte proxy, si që është Gaza, si që ka që dhe Balkanin, në fakt mund tjetë teorikisht, Balkanin, Siria, pra përdorin vëndet treta, konflikte treta për të pushtuar influencën të tyre. Dhe këtu është rreziku që ka Ballkani, po themi, pra Bosnia mbi gjitha dhe pastaj Kosova. Kështu që nuk preshtohet që rusët si leverage, si lev shkëmbimit përdoren një konflikt Ballkan për të ulur palët që të do. Tek skenari që të tërhiqen i Zelenskit pak a shumë. Që të tërhiqen nga po Zelenski të hallka, sepse nëse hapet i vatra të tjera. Kështu e tha. I bie vëmendja sa dhe do vazhdohet. I bie Valencia mbështetës atje. Tani çështja është ashtu që unë mendoj se Rusia vetë, rusët nuk po e kuptojnë akoma që nuk janë një fuqi globale. Janë një fuqi më e rëndësishme rajonale, po themi në rajonet e tyre. Po globale është fjalë e madhe për Rusinë e sotshme. Po shikoni shifrat, sa e ka GDP-n, sa e ka fuqinë ushtarake, përveç armëve bërthamore, me të gjithë aspektet e tjera, që janë komponentët që e përbëjnë fuqinë ushtarake, drejtë e bashkëpunimit civil ushtarak dhe gjithë elementët që përbëjnë matjen e fuqisë një, po themi në një shteti, në një konflikt të mundshëm, janë larg, po themi, kapacitetit të Shtetit Bashkuar, NATO-s, apo edhe Kinës, që është në rritje. Problemi është që këtu megalomania pasaj luan rol shumë të madh. Pra, ne mos harrojmë që politikën e bëjnë njerëzit. Për shembull, unë mendoj që vetëm një çmendur në politikën serbe sot mund të hapi konflikt në Ballkan, se pa fuqi atyre,
përballë vendeve që rrethojnë në Ballkan dhe vetë NATO-s ku 3/4 vende janë anëtare, dhe që do përfshihen në mënyrë të drejtë për drejtë për të ruajtur Ballkanin nga një vatër që, siç e tha me drejt fitimi, i ka dhënë provat që shkakton dhe konflikte botërore, vetëm një çmendur mund të mendojë që të bëjë nga këto gjëra. Por themi drejtën, historia njerëzore, historia e njerëzimit është e mundur, është e mbushur me aventurierë. Për shumë, nuk përjashtohet si mundësi, po. A e mendon të njëri në fillim luftës në Ukrainë që Rusia nuk do avancon të dot për te atyre teritori që i kishtë autonome? Po ta shikoni, ka një vit e gjysëm që shtyjnë të dy palet dhe nuk fitojnë as një centimetër. As Ukrainësit, as Rusët. Pra, një fuqi ka që madhe globale. Ukraina ka mbështetje, një sekund. Dakor, po luftën po e bëjnë Ukrainësit, po e bëjnë këta tjerët. Por proxy war, pra, tash i pra amerikanët është proxy për të kufizuar, le të themi, ambicien e tepërt të Rusisë dhe ilegjitime duke pushtuar një vend. Tani, patjetër që ne kur flasim për Tajvanin, nuk flasim për një Tajvan për Ballkinës. Flasim për shumë vende që rrethojnë, që përbëjnë Azinë e largët, edhe detin e Kinës Ujgur që ka interesa të mëdha. Domethënë, një konflikt i mundshëm në Tajvan do të ishte katastrofik për rajonin, sepse kemi përfshirë vende shumë të rëndësishme si Indonezia, Japonia, Australi, Zeland, Filipine që u prishin interesat nga një ambicie shtuar e Kinës ekspansioniste që nuk e ka as për natyrën e vet. Ktu nuk është problemi i Rusia më shumë. Un problem shoh Kinën. Kina është më interesuar sot për tu, sepse ajo Kina është vetën si rival të Detë Përdeshjeve Bashkuara. Edhe nga pipami ekonomike dhe nga ambicia krete panatyrshme në raport me historinë e saj. Mos harrojmë gjë. Kina në 5000 vite që e njohin ne nuk ka qenë kurrë një vend ekspansionist që ka dashur të zgjerohet. Është e paprecedentë kjo. Dhe kjo është një pikpyetje e madhe për një vend që edhe Perëndimi nuk e njeh realist se ç'është, se shovinizmin e slavëve ne dim kush është. Që shqiptarët kanë pushtuar kurrë edhe këtë e dim. Shqiptarët nuk janë popull shovinist. Ne kurrë kemi, ne jemi rrudhur në histori. Nuk kemi ngacmuar njëri në kuptim. Kurse nacionalizmi serb i përzier me mite, me besime, me faktor irracional, është i njohur. Prandaj ka gjithmonë një pikpyetje që element caktuar politik, ushtarak dhe subversiv në Serbi mund shkaktojë një problem. Sepse koha ka treguar që me sa duket nuk zën mend. Nuk kuptojnë që gabimet që ke bërë nuk do t'i bësh më. Të përsërisësh gabimet tua është idiotësi, Lorela. Të të tjerëve është pamençuri. Se dua t'i bëj një pyetje zotit Xhekti. Me të gjitha këto që përmendi edhe Peka edhe Kulluri, s'm'u përshtypje që flasin për disa vatra që në fakt janë të ndezura, disa që mbeten kërcënim. Tajvani mbetet një kërcënim konstant, po ashtu Ukraina dhe Izraeli aktualisht janë të ndezura. Ballkani është kërcënim. Jo aq sa Tajvani ndoshta, sepse është më i menaxhueshëm. Mund të jetë më i keq. Ose edhe më i keq. Elëm konsideroni se të doni. A është në gjendje Amerika të kontrollojë të gjitha këto? Mos janë pak too much? Amerika me sa duket po përpiqet që të mos i lëjë këto konflikte të ndodhin. Kesh frikë. Po s'është vetëm Amerika. Prandaj e bëj pyetjen pra se. Po s'është vetëm. Duket sikur gjithë presin shpëtimin nga Amerika. Po s'është vetëm Amerika. Kesh frikë. Aleancë gjë. Para punës nga pikpamja ushtarake, paktën po citoj njerëz unë vetë nuk është se i di këto gjëra që të jem një general i ushtrisë i di. Jan Bremer i thoshte para pak ditësh që diferenca ushtarake e Amerikës me të tjerat është shumë e thellë, shumë e lartë. Por nuk është çështja a mund të përballohen ushtarakisht, sepse kjo shpërndarje e madhe mund ta raskapisë dhe një vend shumë fuqishëm ushtarakisht. Amerika më sa kuptojon dhe NATO më sa kuptojon, por përpiqen ti përmbajë këto konflikte që mos ndodhin. Pra, në rastin e Gazës, ne kemi parë që zoti Blinken ka ndërtuar një javë në Lindjen e Mesme. Shkoi dy herë në Egjipt, në Jordani, në Saudi, në Turqi, kudo në mënyrë që në Liban, në mënyrë që ky konflikt të mos përhapet. Gjithashtu vetë presidenti Biden, presidenti Macron, kryeministri Scholz, kryeministri anglez Sunak kanë qenë, pra kjo është një përpjekje shumë e madhe që konflikti të përmbahet, për të mos kemi, sepse e thashë herë, një konflikt i madh nuk ka deri askush, dhe nuk dihet ku përfundon pastaj. Është me të vërtetë të tillë që luta përbotërore, luta dytë botërore, askush nuk e mendonte në 38-ën në konferencën e Munich-ut që në 45-ën do ishte kjo pamje, pra 7 vite. U vran 100 milion njerëz, u shkatërrua një botë tërë, u bombarduan qytete, çështë. Pra askush s'ka ditur në atë konferencë në Munich. Por edhe më pas, edhe në 39-ën, edhe në 40-ën, se po ishte kështu do ta kishin zgjidhur me kohë, me vakt të punë. Pra, kështu që po të nis këlloj konflikti, nuk ka njerëz që merresh mundos, mund të përdoren armët bërthamore, edhe është me të vërtetë një humbell, një puzzle gigant i tmerrshëm që nuk e kupton dot njerëj. Unë di këtë gjë që Amerika po përpiqet me anë të, po themi, të politika të restriksionit, të kërcënimeve në formë mënyrë. Ti mbaj kontrolluara. Presidenti Trump përdor një politikë njëri si maximum pressure, pra për presionin maksimal. Po edhe kjo sot nëse ka hyrë dorë eksakt nga ajo lloj taktike. Pra,
ka një përpjekje gigante për mos e lëuar këto konflikte dalin. Dhe ajo që ndodh në Ukrainë çfarë është? Është përpjekje për mos e lëuar Rusin që t'u jap zemër tjerëve, se nëse Rusia do e marr atë vend, pra do arzonte Zelenskin, do bëjë rrugë, mund shkonte në Estoni, mund shkonte në Letoni, po mund hynte edhe në vendet NATO-s. Aq më tepër pas sa edhe Kina do patjetër që do sulmonte Taiwanin. Sot sipas ekspertëve Kina nuk e ka fikur ushtarake, por për 3-4 vite mund ta ketë që ta bëjë luftë në Taiwan. Pra mendoj që Shibaja nuk është puna e kapos se ka kapacitetin, por ta përballu këtë lufte, ka kapacitetin për të mos e luar ndodhë kjo luftë, mendoj unë. Me zgjedhje me ndryshime po themi që do psoj Bashkimi Evropian, po ashtu me zgjedhjen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po i llogaris në këtë pyetje që po ju bëj ju zoti Peka, edhe zgjedhjet e parakoshme të Serbisë. Sa gjëra ndryshojnë në të gjithë globin, në të gjitha këto vatra për cilat folëm? Shikoj, jemi një periudhë totalisht pa parashikueshme. Është pak tranzicion total i politikës, apo mund të mbetemi? Është tranzicion sepse jemi në periudhën e kalimit nga një botë multipolare, tek ajo çfarë pretendojnë kundërshtarët ose konkurrentët e Shteteve Bashkuara të Amerikës, në një botë multipolare, ose të paktën me dy qendra të mëdha pushtete, në Washington edhe në Peking, edhe me vatra të vogla pastaj qendrash. Ky kalim, ky tranzicion, të qon automatikisht në lindjen e vatrave të zjarrit në përgjithë globin. Dhe çfarë ndodh? Kemi dy elemente, po kemi dy mënyra të lindjes këtyre vatrave. Të parat janë luftrat proxy, ajo që u diskutu, që fuqitë e mëdha, po themi, nxisin për dëmtuar interesat e vendeve ose të alatëve. Po kemi edhe raste, për shembull, që për shkak të këtij pastabiliteti, edhe për shkak se vëmendja e, po themi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të jetë në të gjithë globin njësoj, mund të dalin konflikte që i shërbejnë konjunktura të vogla e rajonale, siç ishte rasti i konfliktit midis Azerbajxhanit edhe Armenisë. Që një fuqi më e madhe siç ishte Azerbajxhani, 30 vjet nuk ishin arritur të zgjidhin dot raportet me dy styre për shkak në lidhje me Nagorno-Karabakun, u fut ushtarakisht e përdori situatën e kaosit dhe mungesës së vëmendjes, u fut ushtarakisht e mori çka kishte për të marr edhe mbylli. Kështu që ajo çfarë mund rreziku më i madh nuk është përplasja me dis fuqive bërthamore, sepse është konfliktet edhe vatrat e zjarreve në për të shpërndara, në të gjithë të shpërndara. Dhe në këtë konvështrim du shikohet edhe Ballkani. Ballkani du shikohet si një vatër zjarri që i shërben njerëz apo palës tjetër, duke pasur parasysh edhe i gjë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet e Mëdha kanë hierarki interesash. Kur them hierarki interesash, do të kuptohet që çfarë është në nivelin e interesave strategjike dhe madhore të Shtetit Bashkuar të Amerikës, e cile e bën e detyron Shtetit Bashkuar të Amerikës që të investohet personalisht, ushtarakisht. Interesa të tjera, çfarë e bën Shteti Bashkuar, po themi që të ndihmojë, po siç është në rastin e Ukrainës, po jo direkt ushtarakisht, edhe në raste të konflikte, për shembull, marrim rastin e Jemenit. Edhe Jemeni është një luftë proksi midis Iranit edhe Arabisë Saudite, Shtetet e Bashkuara nuk janë të investuar personalisht, sepse nuk futet në kategorinë e atyre interesave. Ballkani është i rëndësishëm sepse është pjesë e NATO-s. Dhe NATO është alianca e vetme e Shtetet e Bashkuara kur janë alat me traktat, alat që me anë të traktatit do të detyrohet Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të futur mënyrë aktive në luftë për mbrojtjen e njerëz apo palës tjetër. Serbia ka konflikte me të paktën me dy komsi që janë në NATO, ka me shqiptarët, ka edhe me kroatët. Në këtë aspekt vjen vëmendja e shtuar e perëndimit në Ballkan edhe e NATO-s. E para derivon është quajtur porta e prapme e NATO-s, backyard e NATO-s Ballkani. Sot kemi vetëm dy vende që nuk janë në NATO. Një vend, se dy tjerat është NATO, janë në Bosnjë edhe në Kosovë. Dhe për këtë arsye, Rusia ka interesin më të madh të mundshëm për të nxitur një konflikt rajonal. Edhe në qoftë se nuk është vetë i përfshirë direkt, të nxisë një konflikt që të tërheqë vëmendjen. Po ndërmarrë të konflikti rajonal, duhet të pyes pak kullurin me qënëse edhe i nje situatën në Shqipëri, armatime, Ministrisë Mbrojtjes e tjera me radhë. Sa gati është Shqipëria dhe ne në rastet të sulmeve në Ballkan? A kemi ne armatime mjaftueshëm? A kemi ne, përveç faktit, nuk e vënë asnjë moment në dyshim pjesën e NATO-s e tjerë me radhë, po ne vetë? Para një herë, ne kemi detyrë më madhore se kaq për të luftuar për fuqinë ushtarake,
që dhe e caktuar dhe duhet ta luajmë. Ne nuk duhet bëhemi, ne nuk duhet nxisim retorik nacionalistën. Ne nuk duhet nxisim konflikt. Ne duhet i ulim tensionet. Pra, roli i Shqipërisë. E bëjmë ne diçka tjetër? Ne kemi bërë. Policisht kemi bërë. Gjitha qeverit e kam bërë. Ne gabim të vogël rrugës, jo gjithë politikanët, ka qeverit. Sepse jemi të detyruar që të interes tonin kombëtar ta mbrojmë në bashkëpunim me NATO. Domethënë interesi nuk e ka NATO për konflikt Ballkan, e kanë pluset, në kuptim që duan ta përdorin. Pastaj flasim gjithmonë hipotetikisht se kuptova, po. Kanë një politikë të hapur qartë. Është qartë se kanë arrestuar palët. Kjo është detyra personale jona. Detyra personale e Kurtit nuk është bëj retorik nacionalistë të provokoj, është që të mos provokoj. Dhe më në fund për herë të parë në gjithë vite, ju dini çkam thënë për personin fjalë, me drejt, më në fund shqyrë Zotit bëja detyrë do ta kishte bërë me kohë. Pra mos t'i jepte sebepe Serbis për të shpërthyer në retorikë nacionaliste për të prishur tavolinën për të ngritur për të hedhur tavolinën. Serbia si ka dhënë pak sebepe Kurtit që t'jetë aq nacionalist saç është treguar. Po pra prandaj po sa. Nëse ne Serbin e barazojmë me Kosovën, bën gabim edhe në koncept edhe në mënyrë sillje. Ata duan sherrni, kuptim? Ti po më qendron të shprehja armikun se zgjidh dot, po sillen timet e kontrolloj. Tani po pikërisht. Pra më në fund tani topin si stavën i me drejt. Të top që e ka vuçet çpo. Ka çar 10 herë më shqyrë friu ja dhan edhe e çoja pala tjetër. Pra prisini ala atyre që fakt kanë probleme. Ne s'kem qenë probleme. Tani tek e dyta. Ne kemi problem shumë të madh me qeverinë tona në Vinci. Që nga viti 2009, mbasi kemi hyrë në NATO, buxheti jonë i mbrojtjes ka qenë krejtësisht i pa përshtatshëm. Jo adekuat, dhe është marrë me një lehtësi shumë të madhe për ashto pak dhe që në momentin e krizës të vitit 2009-2012, pra qeverisë për dësë edhe i vëdhe si vërë shumë falë në kutim, në datë e dytë, sepse kriza në bëjë që të shpenzimet pushtarakët i ullim, por gjithmonë prioriteti edhe në atëkoj ishin rrugët, rrugët, rrugët. Tani janë koncesione, koncesione, koncesione. Tu nuk kemi të reguar të drejtë. Vrejla, detyra parë e një qeverie është siguria kombëtare dhe mbrojtja e interesit kombëtar. Në këtë pikpamje, sidomos këto 10 vjet tani, unë shikojmë me shqetësim të madh që investimet në forcat armatosura dhe në ngritjen e kapaciteteve në tërsinë e vet, edhe në shërbime, shërbimet inteligjente që janë pjesë, po themi, paralelse, pa? Dhe logistika, po themi, njerëzore që paraprin në një situatë të vështirë, investimet janë pothuajse zero, po themi, fare minimale. Dhe është thënë në mënyrë të papërgjeshme dhe prapë në provincën 2024, po ta shikoni, shpenzimet për ushtrim do janë diku te 1.55% e GDP-së. Ndërkohë që këtu edhe aty janë shtuar në mënyrë fiktive. Harxohen para që kemi për vendatë me sigurinë. Gjithë që vetë kanë bërë. Nga 1.15 për 30. Jo vetëm sigurinët. Pra, ka qenë abuzive edhe pjesa jo, pa tjetër. Por, nuk ka qenë këtë kontekst. Shalla ke firmosur gjëra që duhet, të të vinë se... Në vitin 2013... Kështu si ka filluar kjo puna firmave? Nuk ishte pa jona, jo. Nuk ka shkeli një gjithë. Pension të ushtarakve, nuk ka rritë është të buqet në njësi, se pak do t'ishtë të sigurisht që tjera. I hile që bënim në burokratike për të reguar në atës një apë investojnë. Por, ka një që, nuk ka qënë këtë konteksti. Pra, kur keme i kone në 2013, në dhe gjitha dokumentat strategjike, në atësit tona nuk do kishte konflikt në Balkan, në Evropë në 30 vjetë arshme, pra vitë 2023. Ku jemi sot? Kemi një vitë gjysë në luftë të mërë. Tani, ajo që shikoj unë është që ja ka kërkuar edhe politikisht kryesisë Partisë Demokratike dhe kryetarit Partisë Demokratike, që ne do të shikojmë urgjentisht strategjinë kombëtare të sigurisë. Dhe këtu, në faqë për tërë, asë një parti politike nuk përve ujë zjarë të përpare. Të gjithë lëngojen, ramat Amerikanë të atjasë për bëve këtë, opozita të tashin e kemi halë të tjere dhe asë të pitë me për të punë, që është gabim shumë i rëndë, sepse qa do polemike, qa do debatit ke mund ma venire sot për sigla, për vullë, qa do është ti, apo me fitimin nesër, Shqipëria është i vëndit gjithë. Dhe këtu në punë, që i pare të avullin të temi, ku jemi sot Balkane, qa për ndodhë të sot, ne teorikisht jemi të përpërgatim. Qa ndodhë me iranianët? Kujtoni se ka lidhje, është i mardhën me disë iranët e nesh, jo, vëllë që e dinë, tu ka nardhur, pse? Sepse na u kërkuar që ne të ishim i valë më shmyrë për të ndimuar, po themi, opozitën iraniane, që është në rivalitet me kë? Me poshtin për endimor. Pra, nuk është se uçmën Berisha dhe Rama morën që ajeron janë këtu për... Kuptova, të kuptova. Ja, këtu u shopë papërgjeshmëri. Në Kosovë, shikoj një retorik me disparve të papërgjeshme të qështje. Të po që kemi bërë që e sa vida. Nuk ulem i totë një tjetër të gjemë gjuhën për këto qështje. Rast i rralë ka qenë protest një timu vitit 99. Nuk e mama në atërë, nuk e
Detyra parë në parlament duhet ulemi. Si janë rrezikët? Si është ambienti i sigurisë? Kush janë interesa pa kontar? Ne sekretari Kosova i parë. Dhe kudo që ka shqiptar, i dyti është regioni. Tani me këtë nivel buxheti, me këtë nivel financimi që kemi ne, mund të them që ne i po tregohemi, nuk po them pabërgjeshëm se është fjalë e madhe, nuk jemi kërkun me situatën globale dhe rajonale të sigurisë. Nuk po e bëjmë punën tonë, ja kam thënë kryeministit në studio, bab bab dy herë, nuk shoh që kanë efektiv. Është tur për ne që investimet i bëjnë Shtetet Bashkuara. Edhe ato kapacitete që kemi ngritur sot forcë stoksore, dhe mos harrojmë që ne kemi ngritur sistemin e bashkimit të opsionit të tarë buxhetin tonë. Kemi ngritur nuk tas parti, tas qeveri asaj kohe, nuk kam për politik. Ose le të themi ministria e mbrojtjes tonë, shteti shqiptar, qeveria jonë, kanë blerë anije dhe i kanë ndërtuar anije. Kemi ftohtë helikopterësh të aerokopterit. Ku jemi sot? Dëgjoni, çfarë investime ka shtetë shqiptar? Është shkatruar. Ë? Është shkatruar ato skenë. Jo, ato janë shkatruar, sepse i mbajnë edhe për të i mbajtur ato papërgjeshëm. Se janë përzier në lloj-lloj horllëqesh me tenë abuziv. Pra, tu ka papërgjeshmëri. Tani, me gjithë rëndësinë që kanë fasadat, turizmi, ku ta diun se çfarë prioritetesh ka këtu qeveri, prioriteti i parë. Do të ishte siguria, kuptova, pra, kuptova. Ndaj vetë pyetam. Është mbrojtja, pra, siguria sepse po jetojmë një kohë të paqet. Dhe ne në këtë kohë të paqet unë mendoj që nuk jemi proporcional me situatën e sigurisë kombëtare. Në fundit, për zotin Zeksi para se ta mbyll, a ka diçka që mund të bëj Kurti në këtë moment pas takimeve që pati dhe me Stoltenberg dhe faktit që ka rënë dakord për propozimin që i është bërë? Jo, me pranimin e propozimit. Drafit ai e ka kryer në një mënyrë detyrore. Ai do duhet vazhdoj tani të këmbgul që ajo gjë të merret konsiderat dhe Serbia të bëjë detyrën e saj, gjithashtu do duhet që për çështjet e komunave veri të Serbisë të shpall zgjedhje të bën zgjedhje të tjera. Kjo është detyra e tij dhe nuk është se kam. Ju falenderoj shumë. Zotë Peka, faleminderit. Kulluri Zekthe ishte kënaqësi.